qytetarë për fatin e tij që kena një smunje. Na duke qimja dhe tjetëri si një tra. Ullim i gjami, pin kafe, valla, djali filonit, djali filonit, mërëzër mi thonë, po djali tonë, da e njerë se kush është djali njësë? Kuja filonit, kuja, po më tonë, da e ke pa. Edhe thot, djetari të asën e Basrit, shenja e njëriu që e donë Allahu, është që folë pak e punon shumë. Shenja e njëriu që e donë Allahu, e do të amadrojë Allahu ditë gjykimit, është që ka pa gjunat e veta dhe kam shetë zyrë në gjunat e të tjerë. Banesën, edhe kam në katë parë banesën. Stani, stani, edhe qdo ditë njësë po bëjnë sa bëllë po hanë njësë me burin, në kushin. A më kushina ka pamin të kopshti, gartin që kishte bashme, kom shion. Si me bashme kom shion, do vidin robat me ta. Qdo ditë jashtë një burin, kjo gruja, thot, valaj, thot. Po qa kom qishme që i nga do shiko si edhe te isha nuk di ka me ila. Buri thot, jo me ndoshta detergentje ose ila që nuk është i mirë. Gjdo dit e një ta pun. Një dit për dit është gruja ngrihet gomë, thot. A shiko nuk pur ka ndonë mrekulli. Shka ka, thot. Shiko, kom qishme ka mësu se si la në te isha. Shiko se Patrika. Jo me kru, thot, jo, drejtare në ke latje. A e besoni. Po shkrevati do vlejt se kishe po varë. E vishnin për gjdo në që fine dhe u fusin varë. Edhe i friste vetës, hej, o besin ta, erzirë kam përgatit për ty, kryrë më kam përgatit për ty, gushti kam përgatit për ty, ftohë, tu është botën hajcën, ngrotë, ti që ka ke përgatit për mu, leta ti që do njoni për nesh, kur ti vinë krymi e gjarbit e goja, me ngronë, do dali kurani për parë, thotë, gojnë e ti nuk e handel se ka lecu kurani, ku do vinë e angër durë, dur të ti oj gjarë për o krymë, nuk e handot se ka dhonë sot e ka. Kur vini a onë për komët, jo jo kom të ti nuk e handot, se kryp me këto komë ka shku në haqë e ka shku në qëmi. Do bitë janë do mund ndryshmet, sa që vitë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i nxisë sahabët e ti. Në më sabahu të imagino do të. Ne e kina që zakon haqë, shpite shpite sabahu një herë në qëmi një shpi. Pejgamberi u ngritë dhe i marë të dërë sahabën në më sabahu. Kush për jush ka shku dhe ka një një gjënaz dhe ka fut në va. O pejgamber, po çka do thonë te kramën pa sabahun, aku me krevatin e kema ngrohtë. Çkem sa më shpita ngrohtin përsëri. Ngrehtë po bëkë. Vallai thotë pejgamberu, kam te komshia kam çu, e kam varros. E kam marrën xhami. Okej. A ka dikush prej jush që ka shku dhe ka vizitu një cmur? Jo nga ato cmut që ka hyrë gjinaf. Po pejgamber, unë o Resulallah kam shku atë. Sahabët apitën, o Bekër, po çka ke bërë? A ka dikush për ju që ka dhonë, ka një mune i fukrasa dhe ka? Të tu në rësullova, për Zotin o Ebu Bekër. E ke fitu gjenete, ditë një gjykimi, do t'hapën, të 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 gjenete, do putësh në cilën dhe që do dushë. Po të njëherë, se ka marrë pak historisë i shumë që ta kutim o letë. Një fshatarë, shkonë të shisë të t'lynë në qytetë. Gjallë. T'lynë. Edhe po ja shetë një tregtari që ka dyqan poshet, qka s'poshetaj? Edhe ku poshet lynin, po blen djallë, po blen sheqere, po e dyun të gjora që ka duhen shpit. Një dit për dit është kër tregtari po thot, po kër shatari mos ma ka hedhë, ta peshoj një e sa po peshon kër gjallë për t'lynin? Ku e ven peshore, a e shise për i 1 kg, për 1 kg? Ku shikon 900 gram? Maskara. Tratari. 99 zezë dhe ta. Si ma ka hedhë gjatë gjithë saj kohë e më ka shqit t'lynin 900 gram, ven me ma shqit? A, sa t'vit doja vit durë në thyt. Kur e fshatari, i gjithë do së tregtari, që ka ka dhe thot? Tratari në maskara. Ke shqit t'lyn 900 gram, ven me ma shqit 1 kg. Thot, por zotin, zotin dhe shmitar, nuk kam kanar, nuk kam peshora shpi. Po si? Por zotë i s'kam, po si ma ke si t'lynin? E kam atë në sheqerin që ma ke dhonë tita. E ka do mjellin, atë e kele dhe me korë. E tyto është njëri unë citon këndim kur kërkon do gari Allahot. E tjetra është se njëri u përhullet për Allah në dështi zotit. Tjetër njëri u ku kërkon do gari i vetës vetë, e në tjetë një herë më pa. Bujarin ma dështi në zotit. Kërdojt një hadith më njëqet nga minë, e thot Allahu Gjeleshanu, hadith këtësit, madhështia i në është ta që madhë, se nuk e zina stoka, s'qillit.
Pak që i madh është Allahu, por e zën zemra besimtarë. Zoti kërkon me gjithë vend të zemra tona. A i kina përgatit vetë tona? Me logarije, me pendim taj Allahu Gjeleshanu. E tjetra është se njëriu kur kërkon logari vetës vetë, nëzitet me popun të mira. Do të ambyllë me një histori në kone e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dikush nga shtabet e pejgamberit po jep pëlldronie. Para se me vdek po thot tre gjak. Ja lejteni kane kamila, ja lejteni kane tawila, ja lejteni kane gjedida. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah vdish. Sahabet me njërë të pejgamberit. Ka të filoni ka thonë tre fjalë. Ah, si kur kishe qene plot, ah, si kur kishe qene gjatë, ah, si kur kishe qene re dhe vdish. O pejgamber, të lutem, mashallah, na tregot çka do thon këto fjalë. Pejgamberi thotë, ky njeri një ditë kishte agjuru. Edhe ku ka ardhur kohë me ngroni iftarin trujes tavolin, po i vjen fukarat të tjera. Lutem thotë, jep diçka me ngron. Shkon e merr gjysmën iftarit, ja jep fukarat gjysmën e mam për vete. Momenti kur Allahu e ka dashur me amor shpirtin, ja ka tregu se vapet e mëlloja për gjysmën e iftarit. Ah, mor zot. Sikur ta kishte dhon krejt iftarin, sa se vapa do kisha më. Allah. Një ditë për ditë është kjo njëri e ka fa namazin, ku ka shku në shpi e ka pa një qërë, me shkopin e cilit nuk po gjenë ku është dera shpis. E mërë për kurash, e thot, avash, avash, se ku është dera. Mo distanci ishte e shkurtur. Pse e ka fut këtë verbin, shpia ka tregu rrugën. Zoti momentin ku po jep shpirë, ja ka mundu t'i shikoj se vapet e mdoja. E ta ja lejte një kanë të uile, ah! Si kur kishe qenë kjo distanta, akoma, akoma, ma i gjatë. Kjo njëri, subhanallah, i ditë fto, dimri, si kur kemi në mërak, njerëzit të afshin në gjithë monat të të keqin mantën, ishte të veshë dy roba, një robë vjetër poshtë e robën e re, për mi. E shikon një fukaraj që po dridhe nga vdoti, qka bon, teshen e vjetër e fukaraj të rejnë ama për vete. Pse i bëri këtë gjestë? Allahu Gjeleshanu mi e tregojë. Se vapët e ndoje që arriti kjo njëri. Edhe tha me vetën e ti, ja lejte një kane gjedida, ah, mërë Allah, si kur ma kështë mundësu, që t'ja kështë dhona të drejtë. Shumës në mëndsh, këna që t'a vahë. A'udhu billahi minash shaytanit rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu kunu hudan aw nasratan tahtadu. Ibrahim
فحدث صدق الله العظيم.